Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala al-jami' al-anbiya' ilahi wal mursalin. Me emrin Allahu të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet i takojnë Allahut të madhruar. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhruar. Të nderuar shikues të radio televizionit online Drita e Kur'anit, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet dhe mirësitë e Allahut qofshin mbi ju. Në vazhdim të temave rreth porosive kuranore, insha Allah, me ndihmën Allahut të madhruar, do të flasim sot për një tjetër porosi të vyer kuranore. Dhe kjo është pra porosia e Allahut i cili na thot mos ndiqni gjurmët e shejtanit. Allahu i madhruar në Kur'anin e shejt, në librin e pokbërës, fjale e fundit, thot, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ayyuhal ladhina amanu, la tattabi'u khutuwati shaitan, wa ma yattabi' khutuwati shaitani, fa innahu ya'muru bil fahshai wal munkar. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zakka, Ma zaka minkum min ahadin abadan, walakin Allah yuzaki man yasha, wallahu samiun alim. Ajeti 21 prej surës Nur, që thot, o ju që keni besuar, mos ndiqni gjurmët e shejtanit. Ai që ndjek gjurmët e shejtanit, le ta di, Se shejtani urdhëron imoralitetin dhe punën e urryer e të shëmtuar, si kur të mos ishte mirësia e Allahut dhe mëshira e tij ndaj jush, asnjëri për jush kur nuk do të pastrohej për gjunaheve, për mëkateve, por Allahu e pastron atë që i don, Allahu është dëgjuesi dhe i gjithdituri. Në Kur'anin e shenjt, fjala shejtan përmendet 88 herë. Në ajetin që sapo citova, ajetin 21 prej surës Nur, është një thirrje e hapur, e qartë nga kryesi nga Allahu i madhruar, i cili na porosit, na urdhron që të mos ndjekim gjurmët e shejtanit. Thirrjes, Allahu i drejtohet të gjithë atyre që thonë ne jemi besimtar. Ne besojmë që ka një Zot që është një i vetëm i pashoq, sepse ai që ndjek gjurmët e shejtanit, thot Kurani, ta di se shejtani urdhron el fahsha është pra çdo lloj pune e urryer, e shëmtuar, imoraliteti dhe urdhron për punë të shëmtura të urryera, pra që janë të urryra të shëmtuara, si pas arsyes së shëndosh dhe si pas legislacionit islam. Ndjekja e gjurmëve të shejtanit arrihet duke përshkruar disa etapa. Etapa e parë është shoqërimi me mëkatarët, me gjunahqarët,
Dhe me ata që kanë devijuar nga rruga e drejtë, nga rruga e krijuesit, nga rruga e mirësisë. Etapa e dytë është pjesëmarrja në kuvendet e tyre, pra të këtyre mëkatarëve, gjunaqtarëve dhe të devijuarve. Etapa e tretë është mendimi për të kryer gjunahe. Pra të mendosh si ta mashtrojt filanin, si ta gënjej, si ta vjell, si t'ja marr pronën, si t'ja marr parat, si e të tjera, e të tjera. Etapa e katërt është kryera e punëve të ngjashme, pra me ato fajet e rëndë. Etapa e pestë është kryerja e gjunaheve të vogla. Etapa e gjashtë është kryerja e gjunaheve të mëdhaja. Dhe etapa e shtatë është dorëzimi i vetes para shejtanit të mallkuar, i cili e çon pra njeriu në humje dhe në atë humnerën e errët. Prandaj, të gjitha këto janë padyshim hutuat të shejtan, janë edhe gjurmët e shejtanit, më thonë. Prandaj duhet të kemi kujdes. Sepse shejtani pra urdhëron vetëm e vetëm për keq. Krijuesi ynë, Allahu i plotfuqishëm, i gjithdijshëm, i dashur, i urt, i but, ai pra urdhëron për mirë. Urdhëron për drejtësi, urdhëron për vëllazëri, urdhëron për bashkëpunim me mirësi, me respekt, me devotshmëri pra me njëri tjetërn. Duke qenë se shejtani i mallkuar pra, ai urdhëron vetëm e vetëm për keq, Allahu i madhruar e ka quajtur në Kur'an shejtanin armikun e përbetuar të njeriut. Dhe për këtë ka pra ajetet e shumëta. Për këtë kam përzgjedhur për vetëm disa nga këto ajete. Në surën Yusuf, në ajetin 5, Allahu i madhruar thot, inna shejtane lil insani aduun mubin. Vërtet, shejtani është armik i hapët i njeriut. Ndërsa, në surën Furkan, në ajetin 29, Allahu i madhruar thot, wa kana shejtanu lil insani khadhula. Sigurisht, me të vërtet që djalli është gjithmonë poshtrues për njeriu. Pra duke qenë se e urdhëron, e çon në rrugë të gabuar, në rrugë të devijuar, e çon në errësira, pra shejtani e poshtron njeriu. Ndërsa Allahu thot pra në surën Isra, wa laqad karramna bani adam, pra Allahu e ka nderuar njeriu, ndërsa shejtani është ai që e poshtron, duke urdhëruar pra që njeriu të bëj keq, duke urdhëruar pra për imoralitet, për vrasje, për vjedhje, për konsumim alkoli, droge, padrejtësi e të tjera të tjera, pra punë të neveritshme, punë të ndyta, punë të shëmtuar. Dhe në surën Fatir, në ajetin 6, Allahu pra na thot të gjithëve ne. Bismillahirrahmanirrahim. Inna shejtana lakum aduw. Fattakhidhuhu aduwa.
إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير. Me të vërtet, djalli pra shejtani është armik për ju. Prandaj, merreni si armik. Ai vetëm i josh i dhëtarët, pasuesit e vetë, që të bëhen shok pra të zjarrit të përfrakur, të zjarrit të xhehenemit. Pra, ajeti na urdhëron që shejtani pra është armik dhe ta marrim si armik. Dhe jo si mik, fatkeqësisht, sot ka shumë e shumë njerëz të cilët pra e kanë marrë shejtanin për mik të tyre dhe ndjekin gjurmët e tij. Për interesa personale, për pushtet, për pasuri, për karrierë, për gjitha. Dhe fatkeqësisht kjo smundje gjendet edhe në mesin e muslimanëve ku ka shumë prej tyre që e kanë marrë pra mik shejtanin. Duke akuzuar, duke fyer, duke shar, duke menduar për keq, duke përhapur përçarje e të tjera e të tjera. Të gjitha këto janë vepra të shejtanit, janë vepra të shëmtuara. Allahu nuk i pranon këto gjëra. Shejtani nuk e sundon besimtarin as edhe një herë. Sado që të mundohet. Pra, flasim atë besimtar të sinqert, të çiltër, të pastër, besimtar të devotshëm. Dhe këtë na e sqaron, na e vërteton më së miri pra fjala e Allahut, Kurani i shenjtë, i cili në surën Isra, në jetin 64 thot: Bëj për vete me zërin tënd këtë duash nga ata, domthonë. Lësho kundër tyre të gjithë kalorësërinë e këmbësërinë tënde. Bëj pjesë në pasuri e fëmijëve të tyre dhe jepu premtime. Premtimet e djallit pra janë vetëm e vetëm mashtrime. Dhe thot, por ti kur far pushtetin nuk e ndaj robëve të mi, domthonë. Zoti yt mjafton si mbrojtës i tyre, pra. Surën Isra, ajeti 64-65, pra, shejtani nuk i sundon dot besimtarët. Nërsa në surën Nahl, ajeti 99, Allahu i madhruar thot, për çështën e shejtanit, innehu lejse lehu sultanun ala alledhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Në të vërtet, a i pra shejtani nuk ka kurfar pushteti mbi ata që besojnë dhe mbështeten tek Zoti i tyre. Këtyre nuk ka se çfarë të bëjë shejtani. Nga cila do anë të vi, nga e djatha, nga e majta, nga lartë, nga poshtë, nga çdo anë të vi. Këtyre lloj besimtarve pra të devotshëm, atyre që janë të mbështetur te Allahu, shejtani nuk ka se çfarë të bëjë, as nuk i sundon dot. Dhe mirë po, ka ajete që thonë se ka njerëz që shejtani pra i sundon ata, po cilët janë? Pra kë sundon pra shejtani? Për sëri këtë na e sqaron Kurani i shejt, që Allahu e ka bërë sqarues, shpjegues për gjithë shka, edhe këtë çështje. Në surën Nahl, në ajetin 100, Allahu i madhruar thot, pushteti i djallit është vetëm mbi ata që i binden ati, pra i binden shejtanit pra djallit, dhe adhurojnë zotat të tjerë përveç Allahut. Pra këtë lloj njerëz i sundon shejtani dhe me lehtësi në të madhe, i ka për hunda dhe i qon nga ti det qefi. Pra këta lloj njerëzish pra të cilët i binden pra shejtanit dhe adhurojnë zotat të tjerë, adhurojnë pasanik, pushtetar,
drejtues e të tjerë të tjerë, përveç Allahut të vetëm e të pashojtëm. Kurse në surën Hijr, në jetin 22 thuhet, Inna ibadi lejse leke alejhim sultanun illa manit tëbaake min el gawin. Në të vërtet, ti nuk do të kesh pushtet mbi robë të mi, përveç se mbi të humburit, që të pasojnë ty të hum. Pra, pushteti i djallit i shejtanit është pra mbi ata të cilët kanë humbur rrugën e drejt dhe ata të cilët pra e ndjekin, e pasojnë shejtanin e mallkuar. Këto pra i sundon mjaft lehtë pra shejtanin e këtë jetën. Thonë. Rrugët që ndjek shejtani për devijimin e njerëzit janë të shumta. Ndër to përmendëm, e para është urdhërimi për të bërë vepra të këqija. E dyta, e frikson njeriu nga varfëria, nevoja dhe nga paksimi i pasurisë. Pa, nëse jep, u thot shejtani njeriu, nëse jep nga pasuria do të paksohet, më mirë mos jep maj aty pasurinë. E treta, shpresat e kota. E katërta, është pesimizmi dhe humbja e shpresës. E pesta, të ndaluarët e asaj që e ka lejuar Allahu dhe lejimin e asaj që e ka ndaluar Allahu. Pash një rrugë që shejtani pra e çon njeriu në devijim. E gjashta është shkatërimi i familjes dhe shkputja e marrëdhënieve familjare. E shtata, provokimi dhe zemrimi. Gjithmonë pra provokon dhe zemron. Në kohë zemrimi pra, njeriu pra e humbet kontrollin dhe del nga vetja e tij, qofsh pra në provokim apo në zemrim. E teta, nëpërmjet smirës dhe të dhënit pas kësaj jete duke harruar pra jetën tjetër. E nënta, rruga e nënta është epshi dhe dëshira e madhe për pushtet dhe për karrierë në këtë jetë. Rruga e 10 është lakmia. Rruga e 11 është kooperacia dhe dhënia e pakët ose asgjë. Pra nga frika e shterrimit të pasurisë. E 12 e mendimi i keq për të tjerët është një pra rrugë për rrugëve që shejtani pra e devijon njeriu. E 13 është mashtrimi, gënjeshtra, shpifja dhe trillimi. Dhe rruga e 14 është padituria. Padituria. Sepse njerëzit e ditur kur nuk i nënshtrohen dredhive dhe mashtrimeve të djallit të mallkuar. Në ditën e llogaridhënies, edhe shejtani do të largohet nga pasuesit e tij. Dhe këtë na e përshkruan mjaft bukur Kurani i shejt në surën Ibrahim, në ajetin 22. Le ta dëgjojmë të gjithë. Ta dëgjojnë dhe ata që ndjekin rrugën e djallit, se çfarë do të ndodhë nesër kur të dalin para Allahut të madhruar. Ajeti thot, dhe kur të marrë fund puna, pra çdo gjë pra, ka mbaruar, do të dalin para Allahut të madhruar për të dhënë llogari, djalli, pra shejtani, do të thot, do të thot pra atyre, pasuesve, ndjekësve të ti, vërtet, Allahu ju bëri një premtim të vërtet, edhe unë ju premtova, por ju mashtrova. E vetë, e pranon vetë pra, shejtani. Unë nuk kam pasur kur farë pushtetin bi ju. Unë thjesht ju thira e ju mu përgjigjet, kaq. Thriti pra, bëri ftesë dhe ju thot, ju përgjigjit ftesës sime, thonë.
Prandaj thot, mos më qortoni mua, por qortoni veten tuaj. Pra askush më thot, nuk thot dot njëri nesër, o Zot, më falë se mu më mashtroj shejtani. Por thot, edhe vet shejtani thot, mos më qortoni mu, por qortoni veta tuaj, sepse Allahu ju premtoj premtim të vërtet. Dhe ju nuk e ndoqet premtimin Allahu, por ndoqet premtimet e mija boshe e mashtrimet e mija, thot djalli. Unë nuk jam shpëtimtari juaj, e as ju nuk jeni shpëtimtarët e mi. Pra sot, thot, në ditën ku do t'japim llogari, shpëtimtarët nga xhehenemi, nga dënimi. Unë tani e mohoj që më bët ortak me Allahun, pra në adhurim. Edhe i vetë, pra, e mohon. Nese, pra, atë ortakrin tuaj, o pasueset e shejtanit që i bënin në këtë jetë, edhe vetë shejtani e mohon atë ortakri në ditën e llogaridhënies. Vërtet, keqbërësit të padrejtët do të kenë një dënim të dhëmshëm. Pra, këto janë disa nga porosit e Allahu të madhruar në Kur'anin e shejt, që na thot që mos të ndjekim gjurmët e shejtanit. Fatkeqësisht, pra sot në këto ditë, shumica e njerëzve janë prej ndjekësve të shejtanit, prej urdhrave të shejtanit, i binden në ti, zbatojnë pra porosit e shejtanit dhe jo porosit e Allahu të madhruar. Dhe të gjitha këto dukuri dhe fenomene negative, shkatëruese që shohim sot në shoqërinë tonë janë si pasojë e ndjekjes së gjurmëve të shejtanit dhe mosbatimit të urdhrave të porosive të Allahut të madhruar, të krijuesit të gjithësisë. Allahu na bëft prej atyre që i dëgjojnë porosit dhe këshillat, dhe zbatojnë ato që janë më të mirë, dhe padyshim që porosia dhe këshilla më e mirë është pra fjala e Allahut, Kurani i shejt, dhe fjala e profetit Muhammed dhe familjes së tij të pastër. Allahu i madhruar na ndriçoft jetën me dritën e Kuranit. Allahu i madhruar na mundsoft që të jemi sa më larg gjurmëve të shejtanit dhe të jemi sa më afër Allahu të madhruar, duke zbatuar porosit e ti dhe duke praktikuar detyrat që ai na ka ngarkuar. Vesselamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahu të qofshin mbi ju.